Një ditë më parë, Blut e Durrësit njoftuan se është proceduar penalisht teta si me iniciale GD, 61 vjeç, pasi dyshoi se në ambientet e çerdhes private kishte ushtruar dhunë ndaj një fëmie të mitur 2 vjeç. Por ditën e sotme pronari i çerdhes Kënaqësia, Gëzim Dervishi, i cili është denoncuar dhe proceduar penalisht për ngjarjen, ka dhënë versionin e tij, duke mohuar të ketë ushtruar dhunë ndaj foshnjës dhe duke u shprehur se pavarësisht këtij fakti ka pushuar nga puna tre edukatorët. No, duk si njerëz të rregull, si familje rregull. Tani fëmia çan të pak i tip gjina veci, se do marrish kur vjen i ri edhe çan, han të me dhom tip që kapson të me dhom, dita prendëm par. Nga kjo pasaj e bjerë dhe stunën, edhe ku ikëm të stunën, e quam në regullë, ka redozuam në regullë. Pasaj më... Kujtë e mërë gjusha vetë. Mas si një pjesa pas 6 orës, në darkët gjyshja me atë revoltën e asajt e shkon në ke shpia edukatorës, edukatorës e deli aty, thot që unë nuk kam gjisë pa, se ne jemi 3 veta që punojmë. Në këto 3 veta që punojmë, edhe ajo të ullërje një në për rrugica, në për lagje, si kur në eski ishë miri pa njëri, ma ke rafti, unë do të posë në burë, unë do të bëjmë burë, punë të asaj, problemi asaj. Kjo e thot, hajtë se romi nesër, ke vendi punës që ishte e stuna të shetë nesër. Mi fjallë, atë se romit nesër. Bërën këto e duha, ajo prindi, e saqmins, ditën e djelë, bashkë me gjithë vazhën, bashkë me gjithë vazhën e vogër, vazhë e vogër ose në apërë o borë, borë dhe tyren time si njeri, si unë të shtu i kërkova falje, kaqë, s'ka pëse po për jone që në po me gjithë atë e nuk dim kjo që është branë kopës, o po branë në rrugë. Ju akuzoni për dhunë nga policia? Në mënyrë më absolutë dhunë. Dhunë këthot ajo, jo nga policia. Se policia nuk ka pa mu, ka denancu ajo dhunë policia. Kurse unë fëmi se unë kap me dorë fare, dhe nësa e kam tërhek shurë se për kap në zotrinë e kam thonë, mere të se qanga në kaqë. Ndërko, gjyshja e vëglushes ka deklaruar se ja ka lënë në dorë organeve të drejtësisë zbardhjen e ngjarjes.